Banorët e Kodërvilës në Durrës prej disa ditësh po kundërshtojnë ndërtimin e një kompleksi pallatesh që do të ngrihen në këtë zonë. Prerja e pemëve nga firma e ndërtimit ka sjell edhe reagimin e qytetarëve. Kurora e gjelbër në Kodërvil po i nënshtrohet një masakre. E konsideruar si një zonë me rrezikshmëri të lartë sismologjike për shkak të erozionit, prej vitesh në këtë hapësirë nuk janë kryer ndërtime. Banorët kanë reaguar duke protestuar ndaj masakrës që po i bëhet lagjes së tyre. Hapi i parë ishte nisja e një betaje ligjore disa kohë më parë dhe gjykata e shkallës së parë vendosi pezullimin e punimeve. Ndërsa në gjykatën administrative të apelit ka ndodhur krejtësisht e kundërta. Banorët nuk kanë hezituar të akuzojnë trupën gjyqësore që mori në shqyrtim këtë çështje. Ata deklarojnë se nuk janë kundër në parim, pasi firma e cila po ndërton ka leje të rregullt ndërtimi, por kanë frikë se rrezikohen nga ndërtimi i godinave në majtë të Kodrës, pak metra larg vilës së Zogut. Ata deklarojnë se situata është dramatike, pasi prerja e pemëve ka përshkazuar çarjen e murëve të shtëpive që janë pranë. Sipas banorëve, formacioni i tokës paraqitet i rrezikshëm, ndaj prerja e këtyre pemëve është një kombane alarmi se nuk do të jetë largë dita kur Kodra do të përfundojë në det. Shqetësimi i banorëve është se këtu është marrë një leje ndërtimi për një projekt 5 kat mbi tokë dhe 1 kat nën tokë, kur projekti që është miratu nuk përputhet me kushtet e terrenit, nuk përputhet me kushtet tekniko-ligjore që ka një dosje për leje ndërtimi. Çka shikoni këtu është shembull tipik i makutrisë pa limit, e cila rrezikon jo vetëm makurorën e gjelbër të Durrësit, shkojmë për tek saj, jo vetëm thjesht interesat pronësore të disa persone, por rrezikon dhe jetën dhe pronën e shumë banorëve, qoftë shtëpive të ulta, qoftë pallateve. Nuk ka më limite në makutrinë e këtyre. Kjo është një situata vërtet shumë e keqe. Mund të sfrujzoj rastu për të thëmë që gjitha ata që imbrojtën këto, që bojnë këto gjona këtu, është një gjo shumë e keqë. Lekë këtu në Shqipëria bojnë qdo gjo. Po në qo se ne vazhdojmë ashtu, këto është një humbje jo vetëm për ne, po për shteti shqiptarë, për ata që përfaqëson qytetarët shqiptarët. Banore e kësaj lagje, kemi bërë shumë herë ankesa në lidhje me këtë problem që kemi, jemi drejtuar gjitha instancave. Tani e kaluam punën në proces gjyqësor duke menduar që çdo gjë të bëjmë në zbatim të ligjit, por shteti nuk është asgjë kundi. Se duket fushatat elektorale i kanë marrë duke treguar prallat e gjithmonshme në çdo kohë popullit shqiptar, duke e gënyer me çfarë do lloj mënyrash, por dim t'ju themi vetëm një gjë, që nëse dora e shtetit nuk ndihet as në jetën e njerëzit, në rrezikun që janë mund të jenë 50 familje dhe pse këtu nuk janë të gjithë, sepse pjesa më e madhe janë refugjat, cilët kanë lanë djersën atje dhe kanë arë kanë ble një shpi këtu, shpia ime është ajo atje dhe rezikohet në gjitha aspektet jeta e njëriut. Sot që flasim kër u prejmë pemët, dy fjali thash aty në punëtorve. Në që fësa i litarja saj fadrome atje do këputet, ti zotëri atëhere nuk e punë kur dvi kur unë jam palos atje mrena. Dhe këtë do tjetë shteti që ti japi të imbroj gjithë qytetarët ku do ku janë, jo vetëm ne. Ditën e djeshme, punëtorët e firmës së ndërtimit kanë prerë dy pemë të larta në Kodërvil. Me kërkesë të banorëve, policia ka shoqëruar punëtorët dhe teknikun e objektit, të cilët kanë treguar dokumentat që kishin të bënin me lejen e ndërtimit konform ligjit të lëshuar nga bashkia. Kodërvila mbetet e vetmja zonë e gjelbëruar në qytetin bregdetar, e cila konsiderohet si mushkëria e Durrësit.